Valbona është një nga lumenjtë më të rëmbyshëm të Alpeve shqiptare, me ujë të ftohtë dhe të kristalt, ujvara dhe kanjone piktoreske, të cilat tërheqin çdo vit dhjetra mijëra turistë të huaj dhe vendas. Megjithatë, gjithë kjo industri turistike e ngritur mbi traditën e mikpritjes dhe bukuritë e natyrës në zemrën e Alpeve shqiptare, rrezikon të zhduket, dhe bashkë me të, edhe të ardhurat me anë të cilave banorët e këtyre zonave sigurojnë jetesën. Qeveria shqiptare ka miratuar gjatë dekadës së fundit 3 marrëveshje koncesionare për ndërtimin e 14 hidrocentraleve në lumin e Valbonës dhe në përrejnë malor që përbëjnë sistemin e tij ujmbledhës. Punimet për ndërtimin e 3 prej heceve kanë kohë që kanë filluar. Hecet kundërshtohen me forcë nga organizatat mjedisore, të cilat shprehen se digat rrezikojnë të shkatrojnë luginën, e cila është mbrojtur dhe gëzon statusin e parkut kombëtar. Sipas tyre, studimet me ndikimin në mjedis që investitorët kanë bërë kanë të meta serioze. Banorët e luginës së Valbonës, të cilët në 2 dekadat e fundit kanë ndërtuar me undim bizneset e tyre familjare për të pritur turistët, kërkojnë gjithashtu ndalimin e projekteve energjetike. Për të parë kur i kam pata buldozerat të punue, të them të drejtën për 3 ditë s'kam fjetic. Dhe këtë ta them me dëshmëri. Dhe kur më të këqi ato makina s'më kanë ndodhur. Kur më të këqia, kur në botë. Du ta kishim marrë vesh më parë, du të ishim lajmëruar, du të ishim konsumu me muhabet këtë pjesë shumë me banorët e zonës. Personalisht për mua Valbona është jeta jeme. Vajza e motrës e ka emrin Valbon. Vajza e mish në Amerikë ka lind atje, është rrit atje, e po plaket atje ka emrin Valbon. Ajo s'ka qenë kur Shqipëri para 90 edhe ka pas emrin Valbon. Tash mendoj se çfarë është Valbona për ne. Valbonën tek te në pikën e fundit ta mrejmë Valbonën. Edhe si ku të plasin në Valbonë nuk kanë me matë. Banorët i friksohen dëmtimit të natyrës së virgjër dhe largimit të turistëve nga lugina. Ata tregojnë se në vitin e fundit, një han priti deri në 3.000 turistë, ndërsa të 15 hanet e zonës pritën së bashku rreth 50.000 vizitorë, duke sjellë të ardhura jo vetëm për ta, por edhe për banorët e fshatrave rreth Baramcurit dhe Shkodrës. Unë jam nga një matrit që kanë fillu një jetë, pavarësisht që unë jam le rrit këtu në Valbonë, edhe kem fillu një biznes këtu, edhe kam menduar që ta çojmë sa më para, të punojmë sa më shumë, si ka mundësi se një shtet ose një qeveri merr një vendim të tillë për me shkatru një perl. Edhe ne gjithat parë që kemi pas, domethënë, e kemi investuar këtu edhe po investojmë, edhe ato 2 lekë që i bojna, po investojmë edhe po ja përkushtojmë turizmit. Tani 2 vjetet shkatrohet, që duket absurditet. Unë personalisht, me vëllezër kemi dalë tu sepse ka qenë një klimë mirë biznesi. Qeveria më pashme ka thënë që këtu du të dalim të bëjmë biznes, turizmi. Dhe në shpinë të kësajna ne kena dalë tu. Unë jam i mendimit që jo lumi, po as një pikë kujt mos futen tu. Njerëzit vinë nga Amerika, nga gjitha kontinentet e vend dhe vinë për natyrën tonë të pastër, të virgjër, natyrale, gjithçka është natyrale. Ata nuk vinë për hidrocentrale. Me një sipërfaqe totale prej 8.000 hektarësh, lugina e Valbonës ka potencialin të shndrohet në asetin më të rëndësishëm turistik në vend, si pjesë e një parku gjigant që do të bashkojë kurorën e Alpeve me Kosovën dhe Malin e Zi. Por ky status nuk e shpëtoi parkun kombëtar të Valbonës nga ambicia e qeverisë Berisha për ta shndruar Shqipërinë në superfuqi energjetike rajonale. Për vitin 2009, qeveria Berisha firmosi 3 kontrata koncesionare që parashikojnë ndërtimin e 14 heceve mbi lumin Valbona. Pas vitit 2013, qeveria Rama i dha dritën jeshile lejeve të ndërtimit për 2 prej heceve në Valbon. 3 kompanitë që kanë fituar kontrata koncesionare për ndërtimin e heceve në luginën e Valbonës, T-Plan, Valbona Energy Company dhe Gener 2, i hedhin poshtë akuzat duke pretenduar se jo të gjitha projektet janë brenda zonës së mbrojtur të parkut kombëtar, ndërsa argumentojnë se ato janë hartuar për të pasur një ndikim sa më të vogël në mjedis. Kompanitë thonë se disponojnë të gjithë dokumentacionin dhe lejet e duhura për ndërtim, por Catherine Bond, një amerikane e naturalizuar e shndruar në një zonë shtëpie në Valbon, këmbgul se konsultimet me banorët janë manipuluar dhe se lejet mjedisore bazohen mbi vlerësime të gabuara. E parë, absolutisht, është që nuk ka bërë konsultimi publik. Edhe kjo është absolutisht jashtë legal. Deri tani, T-Plani ka punuar për 4 vit, edhe nuk ka fut një tabel, as një tabel për të informuar njerëz. Ata të nuk kemi bërë konsultimi publik, për çka ka bërë? Ka bërë një takim, ata thanë, që ka erdhë një faqe me firma. Firma janë nga njerëz videk,
njerëz që në fakt nuk ishin në takim edhe nuk ka firmos, ka firma falsifikuar, edhe krejt tjetër njerëz janë punëtorë e kompanisë ndërtimit. Po çfarë konsultimi publik është kjo? Ne kemi shkruar deri tani besoj 10 kërkesë për informacion edhe ankesë për përgjigje. Ne kemi kërkuar përgjigje. Ka erdhur një përgjigje që është in fact përgjigjen çfarë ne kemi shkruar nga AKZM, që është për menaxhimin e parë vend mbrojtër. Veç ata ka responsabilitet, krejt tjetër nuk ka përgjigje. Gjatë 2 viteve të fundit, banorët e Valbonës kanë organizuar disa protesta radhazi kundër projekteve energjetike, por zërit të tyre u janë bashkuar së fundmi edhe grupime të shoqërisë civile, artistë dhe qytetarë të angazhuar. Një ngritje zëri edhe përmes artit, si një nga format më të arrira të ndryshimit të realitetit. Një mesazh i tillë i fortë, i përbërë nga shumë zëra, nga shumë tinguj, me nga bërja bashk e shumë njerëzve nga gjithë Shqipëria, ishte edhe koncerti protest që 2 artiste, këngëtare shqiptare që jetojnë jashtë atë dheut, Elina Duni dhe Eda Zari, organizuan vullnetarisht në Valbonë dhe Tiranë, në një maraton 48 orëshe nga zemra e Alpeve në zemrën e Shqipërisë. U përfshim jo dashur pa dashur, por u përfshim sepse shqetësimi ka qenë i prej kohësh, por nuk po bëj asgjë prezent, asgjë konkrete. Dhe menduam që të bëjmë diçka. Dhe ja ku jemi sot këtu dhe është e pabesueshme që jemi këtu. E vërteta është që neve prisnim shumë më shumë mbështetje, qoftë nga kolegët, por qoftë edhe nga edhe vetë nga qytetarët, edhe vetë nga banorët. Ndoshta ndihet një lodhje dhe një lloj zhgënjimi me idenë që ja e bërën dhe këtë, çfarë të ndodh. Por duhet patjetër që në një lloj mënyrë të organizohemi, të mobilizohemi, sepse nëse do të heshtim dhe me vullnet të lirë do t'i themi dënimin me vdekje Valbonës, natyrës, kjo është krejtësisht e papranueshme nga ne. Ajo që i kërkohet shtetit është marrë përgjegjësi dhe qytetarët marrin përgjegjësinë e tyre duke i thënë shtetit çfarë po ndodh, kërkojmë transparencë dhe kërkojmë ta dimë pse është thyer ligji këtu, sepse kjo që po ndodh është plotësisht e palishme. Qindra qytetarë nga Tirana dhe gjithë Shqipëria u thuan drejt Valbonës dhe së bashku me këngëtarët e njohura i thanë jo projekteve energjetike që kërcënojnë zemrën blu të Alpeve shqiptare. Mos e prek Valbonën. Lutem mos e prek Valbonën. Mos e prek Valbonën. Mos e prek Valbonën. Mos e prek Valbonën. Valbona është e jona, nuk duhet dëmtue. Mos e prek Valbonën. Mos e prek Valbonën. Valbona është e jona, për gjithmonë. Mos e prek Valbonën. Betejë atyre u zhvendos më 30 tonë në Tiranë, ku bashkë me mbrojtjen e luginës së Valbonës, miravet kërkuan bllokimin e ligjit të qeverisë Rama për importin e plehrave në Shqipëri. Ka shumë arsye pse njerëzit bëjnë muzikë. Por prapa atyre qëndron një arsye edhe më kuptim plot. Ajo e një arti të angazhuar. Për këtë art kemi nevojë sot. Kemi nevojë për reagim qytetar të ndërgjegjshëm, që lëmë njanë meskinitetet, pasivitetin dhe na bën të përballemi me përgjegjësitë. E kemi përdorur e shpërdorur muzikën tonë. Sot, këtu, muzika bëhet zëri i këtij vendi, manifestimi i ndërgjegjes së lirë dhe patriotizmit. Të vendosura në qendër të kësaj lëvizje qytetare, këngëtarët Zari dhe Duni dhanë mesazhet e tyre për mbrojtjen e mjedisit. Vim nga Valbona me një zemër shumë plot. Mos ma prek Valbonën, kjo ishte slogani ynë i djetshëm. Është e drejta jonë, në radhë të parë si qytetar, pastaj si artist, të themi jo mbetjeve këtu në Shqipëri, nuk ka vend. Në këtë moment po ndihemi artistë dhe qytetarë shumë të përgjegjshëm. Bashkimi i zërave të artistëve me kauzat mjedisore dhe qytetarët e angazhuar frymëzuan një aktivist si Sokol Cungu të ngjitet në podium dhe t'i bëjë thirrje ndërgjegjes qytetare të secilit prej njerëzve të këtij vendi për të ushtruar të drejtën e pjesëmarrjes aktive në vendimarrje dhe në demokraci. Sot kemi nevojë për të mbrojtur natyrën e Shqipërisë dhe për të ruajtur ndërgjegjen e qytetarëve nga shkatërrimi. Ky është akti i rilindas për cilin kemi nevojë sot.
Pa qytetar nuk ka qytetërim. Pa qytetar nuk ka profesionist, nuk ka në punës, nuk ka shtetar. Pa qytetar nuk ka as qeveri dhe as kryeministër. Pa qytetar ka një tufë delesh pa bari, sepse nuk mund të ketë rilindje urbane, nuk mund të ketë as Shqipëri të rilindur nëse nuk ka qytetar, nëse nuk ka ndërgjegje qytetare. Do më thoni se po bëj politik, sigurisht po bëj politik. Ka një dallim, nuk është politik për kolltuk, nuk është politik për pasuri, nuk është politik për pushtet. Është politik për ajrin, për ujin, për tokën, për jetën. Qero e zemrën ti, më tepër, më tepër, më tepër. Qero e zemrën ti, më tepër, më tepër, më tepër. Qero e zemrën